për problemin e stabilitetit dhe çështjen e Klement Balilit. Ju besoj keni ndjekur para disa kohësh i shqetësim të bërë publik nga ambasadori i Shtetit Bashkuara këtu në Tiranë, lidhur me mos arrestimin e Klement Balilit, i kërkuar edhe nga Agjencia Amerikane për trafik, dhe ikosisht edhe pikpyetjet që i vendosin publikisht për institucionet e ndryshme shqiptare, që vënë në pikpyetje aftësinë dhe vullnetin e tyre, por edhe të politikës për të luftuar krimin e organizuar dhe për të qenë partner serioz, reliable, më mirë në anglisht, të Shtetit Bashkuar dhe të vendeve tjera partnere. Po kështu gjatë vizitës sime të fundit në Shtetet Bashkuara, ku prita në një takim të veçantë nga ndihmës sekretari i Departamentit të Shtetit për luftën kundër krimit të organizuar, kundër trafikut të drogës, po ikosisht edhe për bashkëpunimin në fushën e drejtësisë, ku pata një bisedë të shkëlqyer në vijim të bisedës son të parë para reformës në drejtësi, kur ai më kërkoi 3 herë me insistim që të punoja për konsensus, përveç fjalëve shumë të mira që ka marrë prej tij për punën shumë mirë që është bërë për reformën në drejtësi deri tani, më ka dhënë vetëm një shqetësim konkret nga agjencitë amerikane dhe më ka kërkuar që të tërheq vëmendjen e autoriteteve dhe institucioneve në vendin tonë për mos arrestimin e Klement Balilit si një problem dhe shqetësim edhe midis dy vendeve në drejtim të luftës kundër krimit organizuar. Nuk ka vend tjetër përveç Këshillit i Sigurisë Kombëtare, sipas Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, ku mblidhen të gjitha institucionet e vendit, jo vetëm ato qeveritare, dhe mu diskutojnë çështje të mprehta. Nëse dikush mendon që kjo nuk është një çështje e mprehtë, ndërkohë që është një çështje bërë publike nga partnerët, është një çështje që nuk e ndihmon reputacionin tonë në drejtim të këtij bashkëpunimi, unë mendoj që nuk e ka drejt. Ndaj e kam gjykuar këtë mbledhje si rrugën më të mirë, jo për të marrë me gjyqje ndaj asnjë institucioni, por për të kuptuar rëndësinë dhe përgjegjësinë e gjithë institucioneve në funksionimin e tyre në bashkëpunim me njëri tjetrin në vend dhe në bashkëpunim të ngushtë me agjencitë dhe partnerët tanë ndërkombëtar. Aq më tepër kur tani mas 20 janarit kemi një partner të ri në Shtetet Bashkuara të Amerikës, presidenti Donald Trump, i cili ka disa prioritete shumë të qarta, i cili kërkon nga vendet e NATO-s të rrisin kapacitetet e tyre dhe të përmbushin detyrimet e tyre, dhe i cili natyrisht ka disa prioritete të qarta që kanë të bëjnë me forcimin e kufive, jo vetëm të vendit ti, por edhe të vendeve partnere, me luftën kundër krimit organizuar, por njëkohësisht ka prioritet dhe luftën kundër drogës. Kështu që unë mendoj se kjo është rruga më e mirë që ne qoftë edhe nga i rasti vetëm. Të nxjerrim mësime se si duhet të punojmë dhe të bashkëpunojmë në të ardhmen, sepse unë nuk mendoj që partnerët tanë edhe në nivele kaq të larta
mund të ngrenë rastësisht apo gabimisht një çështje të tillë që s'ka të bëjë thjesht me një individ, por ka të bëjë me besueshmërinë e një bashkëpunimi për të ardhmen.